Dizenjatori i arbitrave në Itali, Gianluca Rocchi, është nënhetim për mashtrim sportiv për sezonin 2024-25. Hetimi përfshin disa episode të diskutueshme, mes tyre ndeshjen Udinese-Parma, ku u akordua një penalti pas rishikimit në VAR. Fillimisht, Daniele Paterna nuk ishte i bindur për penaltin, por më pas ndryshoi vendim dhe sugjeroi rishikim për arbitrin Fabio Maresca. Udinese fitoi 1-0 me gol nga pika e bardhë. Dyshimet lidhen me një ndërhyrje të mundshme të Rokit në dhomën e VAR-it, shka është ndaluar nga rregulloria. Një tjetër rast është Inter Verona, i 8 janarit 2024, ku nuk u ndëshkua një episod mes Bastoni dhe Duda para golit të Fratesi. Audio e publikuar tregoi komunikim mes arbitrit Fabri dhe VAR-it. Pas kësaj, u pranua se vendimi ishte i gabuar. Hetimet vijojnë për të përcaktuar nëse bëhet fjalë për gabime apo shkelje më të rënda.